Media e parë e socialistëve Shkodran pas humbjes së zgjedhjeve të 21 qershorit është shoqëruar me debate të forta, gjithashtu kanë përfshirë edhe akuzat personale. Analiza vjen një muaj pasi të majtët kanë humbur garën për bashkinë më të madhe në veri, por edhe kanë përfunduar forcë e tretë në Shkodër, e dytë në Malsi të Madhe dhe e pestë në Fusharrës, gjithashtu e gjashtë në Puk. Mbledhja e parë e socialistëve Shkodran pas humbjes së zgjedhjeve të 21 qershorit është shoqëruar me debate të forta dhe akuza personale. Analiza vjen një muaj pasi të majtët humbën garën për bashkinë më të madhe në veri, por edhe përfunduan forcë të tretë në Shkodër, e dytë në Malsinë e Madhe, e pestë në Fusharrës dhe e gjashtë në Puk. Kritika ka pasur edhe për përzgjedhjen e grupeve të punës për fushatën, emrat që bën pjesë e listës për Këshillin Bashkiak, distancimin e shumë socialistëve nga struktura drejtuese. Por mbi të gjitha, për çështjen e punësimit që ka qenë edhe pika më e kritikuar e dy viteve qeverisje. Deputeti Kopliku dhe Hafizi, si dhe kandidatja Keti Bashdari, të cilët humbën garën për bashkinë mohuan zërat se për çarja koalicionit solli humbjen. Sa kohë që analiza mbetet në konturet subjektive, është e pamundur të flitet për rezultate konkrete qoftë brenda PS-s, ashtu dhe nga marrëdhënia me koalicionin. Do të bëhet një analizë më e gjerë, konkrete dhe me shifra, ka thënë Bashdari. Strukturat e Partisë Socialiste po përgatisin një material të hollësishëm analize për zgjedhjet e 21 qershorit. Ky informacion së bashku me evidentimin e personave jo aktiv apo problemeve të tjera, do të dorëzohen në selinë qendrore të socialistëve.